Dhe vetëm në fund, pasi nuk i pranoi asnjë vend afrikan, Meloni u kthye nga Edi Rama. Dhe marrveshja që ne kemi sot midis Tiranës dhe Romës është pak a shumë ai që quhet modeli ruandez, modeli që Britania e Madhe ka bërë me diktatorin e Ruandës Paul Kagame. Këtë kemi ne sot dhe prandaj në qoftë se pat për shembull, unë bëra një krahasim thjesht. Kur Rama solli këtu afganët, e mbyti me propagandë duke thënë që ne jemi popull emigrantësh, ne kemi detyrë të jemi solidar, do presim njerëz në hall ashtu siç na kam pritur. Sepse vërtet atëherë kishte diçka që hante diskutim dhe nga pikpamja humanitare. Sot dhe ai e dinte që ishte me shpatulla për muri dhe po i bënte një qok Melonit. Sepse po e bën qokën pastaj për të ardhur ke pyetja juaj, mund të kemi nga një